kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri së bashku me drejtorin e shkollës fillore Selami Hallaçi, Florim Maloku dhe me arsimtar tjerë të kësaj shkolle, në shenjë falënderimi kanë bërë sot inaugurimin e pllakës përkujtimore në këtë shkollë, objekti së cilës ka shërbyer për aktivitete kulturore, patriotike e arsimore gjatë viteve të 90-ta. Haziri ka thënë se gjenerata të tëra të arsimtarve dhe të dy ish drejtorve të shkollës Selami Hallaçi, Selman Gecaj dhe Hajrush Fazliu, gjithmonë do të kujtohen për kontributin e tyre gjatë viteve të 90-ta. Kjo ka qenë objekti dhe vendi ku ne kemi organizuar jetën paralele, takime, tubime, mledhje, manifestime kulturore, sportive, pregaditit e para ushtarake, grupeve të para, tri grupeve më të mëdha ushtarake që kanë qenë në salën e edukatës fizike, rrumbullimin e buxhetit komunës, rrugjën e jetës edhe protestat qytetin organizuar nga këtu. Gjithçka ka qenë organizuar. Shenzimi i objektit me 7 mars është shej falënderimi, falënderojnë veçandi drejtorin edhe arsimtarët, pensionista, dy drejtorë që në atë kohë kanë qenë jashtëzakonisht rëndësishëm për ne ditët e para, drejtorin e shkollës fillore Selami Hallaçi në atë kohë, Gecaj, Selman Geci dhe Hajrush Fazliu, si zavën drejtorë që zbashku me arsimtarët kanë qenë mbulesa kryesore krejtë atë aktiviteti që e kemi realizuar në bashkëpunim. Drejtori shkollës fillore Selami Hallaçi, Florim Maloku, tha se për ta sot është ditë shumë e veçantë pas vlerësimit nga ana e kryetarit Haziri të kontributit të jashtëzakonshëm të këtij institucioni në rrugtimin për lirinë e Kosovës. Në emër shkollës fillore Selami Hallaçi në Gjilan, e përshëndesim dhe falenderoj kryetarin e komunës për këtë eveniment, për këtë përkraje në vazhdimësi që legalon shkollës sonë. Por neve sa dhe një ditë e veçantë, një ditë e shënuar, se kemi pas mundësi dhe kemi pas rast që edhe shkolla Selami Hallaçi me dhonë një kontribut në rrugtimin tonë për lirinë e Kosovës dhe për këtë ditë. Kjo shkollë, dikur ka qenë shkollë e këtë komunës, ka kontribu jo vetëm në arsimimin dhe edukimin e gjenerata, po ka kontribu edhe në aspektit tjera të organizimeve të atëheshme që kanë qenë ushtarake, politike, organizimet e tjera që janë bërë këtë në shkollë. Dhe është institucioni i parë në komunë e Gjilanit që vendoset një pllakë e tillë për kujtimore. Por neve është privilegj, është një shtytje me tutje që ne punojmë edhe vazhdojmë me rezultatin tanë. Nxënësit e klasës së 5 të kësaj shkolle i dhanë kryetarit Haziri një dhuratë simbolike që përmbante urim për nder të ditës së mësuesit. Ndërsa Haziri me këtë rast u ka uruar të gjithë mësimdhënësve 7 marsin ditën e mësuesit. Urimi 7 marsi